flasin më fort se fjalët, gjithmonë. Dhe mendoj që në këto dy vite që kur spaku është bërë realitet, kemi parë një veprim që ngrihet mbi një veprim tjetër. Dhe mendoj që i gjithë vendi është mahnitur nga gjithçka që ka ndodhur. I gjithë vendi ka qenë në pritje të këtij çasti. Qeveria e Shteteve të Bashkuara për krah popullit shqiptar dëshiron të falenderoj prokurorët e përkushtuar të SPAK-ut për punën e tyre të palëkundur kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Është veçanërisht domethënës fakti që BKH dhe Prokuroria e Posaçme janë këtu së bashku për të festuar ngjarje të rëndësishme, sepse vetëm së bashku mund të merrni përsipër dhe të keni sukses në rastet më të rëndësishme. Zbulimin, hetimin dhe djegjen penale të atyre që kërkojnë të dëmtojnë të tjerët ndërsa pasurojnë veten dhe sigurinë e drejtësisë për popullin e Shqipërisë. Ky partneritet dhe lidhje mes prokurorisë së posaçme dhe BKH-s është çka e bën SPAK-un të fuqishëm në mënyrë unike dhe ju nxjesh që të punoni ngushtësisht çdo ditë me njëri tjetrin për të garantuar që të mbeteni të lidhur dhe që prokurorët dhe hetuesit të punojnë së bashku dhe të ecin së bashku krah për krah, sup më sup. Viti 2021 ka qenë me të vërtet pika e kthesës për luftën e Shqipërisë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Brenda paketës së reformës në drejtësi, BKH-ja hap tani një kapitull të ri të institucioneve gjyqësore të pavarura, të besuara, efikase dhe të besueshme. Edhe më shumë ndihmë është në rrugë sipër nga Shtetet e Bashkuara. Vitin e ardhshëm do të shohim një klas tjetër të hetuesve të BKH-s që do t'ju bashkohen në këtë përpjekje. E themi shpesh të unë dhe Luigi, reforma në drejtësi nuk do t'jetë e lehtë, e shpejtë apo e përsosur, por ne do të vazhdojmë të bëjmë përpara. Hap pas hapi. Dhe kur të bijem, do të ngrihemi sërish. Kur të shikojmë që kolegët tanë bijen, do të ndihmojmë që të ngrihen. Pika kyçe është që të ngrihesh në këmbë, të vazhdosh të bësh përpara, të ecësh përpara pavarësisht se çfarë thonë të tjerët. Dhe gjithashtu qëndroni të sigurt që kur të punoni së bashku me partner nga vende të ndryshme do të jetë më e shpejtë, më e lehtë dhe më e përsosur me kalimin e kohës. Shtetet e Bashkuara janë të gatshme të mbështesin përpjekjet tuaja në çdo mënyrë të mundshme. Gjithashtu mund të keni besim te ne, sikurse ne do të kemi edhe tek ju. Do doja të thoja edhe që në këtë dy përvjetor të ekzistencës së SPAK-ut duhet jeni krenar për faktin që tashmë jeni duke u bërë heronjt e fëmijëve dhe tmerri i kriminelve, ata që kishin menduar që kur nuk do të kapeshin, ata që kishin menduar se mund të largoheshin, të arratiseshin, ata që kishin menduar se përshkak sepse kanë një mik, një të afërm para këtu apo para atje, që kur nuk do të mbaheshin logaridhënës për krimet e tyre, ato ditë, si që po e tregoni dhe ju, atyre ditëve po vjen fundi, kështu që ju jeni heronjt e fëmijëve, tmerri i kriminalëve dhe shpresa e vendit. Për këtë ju përgëzoj, ju falenderoj dhe ju nxis.